читал целый мышц. Я Олекс. Ne sot bëjmë homazh për e Zotin Adem Demaci, simbol i lirisë së Kosovës, një njeri shumë i rrallë, intelektual, adhëtar, i cili e kreu me dinitet detyrën e vet ndaj Zotit. Kjo është një ditë e rëndë për të gjithë neve. Adem Demaci është Adem Demaci. Ato që ka dhonë, ai ka sakrifiku për këtë vend, mendoj se nuk krahasohet me asken. Prandaj e mira ati që ka bo, është kthy në përkrohjen e popullit. Shumë është ma e vlefshme kur të respektojnë njerëz se sa një pushtet. Zoti Adem Demaci ka qenë shtyllë për bashkimin kombëtar të Shqipërisë etnike. Ai ka qenë edhe kryetar i imi i lidhjes së shkrimtarëve të Kosovës, prandaj jemi të gjithë të ngushëlluar për vdekjen e tij. Ai nuk ka vdekur, ai është i gjallë dhe jeton në shpirtrat e të gjithë shqiptarëve. Ai është hero i luftës paqes dhe demokracisë. Po, me Bacen Adem njëhem personalisht pas darjes e tij nga Burgu në vitin 1991, por për veprën e tij kam dëgjuar si i ri, si student, si gazetar. Mund të përkujtoj momentin kur kam intervistuar disa herë atë pas darjes nga Burgu, pas shpërthimit të luftës në Kosovë, kur ai si përfaqësues i përgjithshëm politik i Ushtrisë Shqiptare të Kosovës funksionoi dhe veproj në qendrët e Prishtinës, me guximin e tij prej politikani, intelektuali, adhëtari, ai arriti që zërin e Ushtrisë Shqiptare të Kosovës ta përçoj në instancat më të larta ndërkombëtare, takimet e tij të përhershme me diplomatët amerikan dhe evropian, dhe kështu arriti që ta afirmoj këtë luftë të drejtë popullit tonë. Bacadem ka lënë shumë vepra, cilat do të jenë frymëzim për gazetarët dhe për gjithë brezat, kështu që mund të them se ishte vërtet njëri i madh, vizionar dhe strateg. Fjallori gjuhës Shqipe është shumë i varfër për të gjithë fjallë, për të shprejë se kush ka qenë Bacen Adem. Do të jetë shembull për të gjitha gjeneratat e arshme, do të thotë se si një person, një intelektual, du të ambroj interesin kombëtar edhe në kohënat më të vështira. Nuk është burë, a i që ngrejë gishtin e krimit, po është burë e që zgjat dorën e pajtimit. Kombi humbi një person i cili ndoshte mund të linë pas 50 viteve ose 100 viteve.